Rritja e çmimeve të shportës ka ndikuar në çdo ekonomi familjare, por më të prekur janë shtresat në nevojë dhe pensionistët. Këta të fundit shprehen se rritja e çmimeve është bërë papërballueshme, krahasuar me vlerën e pensionit që marrin. Këta pensionistë që kanë punuar me dekada në nëntokën e buqisës, thonë se me rritjen e çmimeve, pensionet e tyre nuk mjaftojnë për të ushqyer, jo të llogaritësh edhe pagesën e energjisë elektrike dhe ilaçet. Madje ka edhe nga ata që shprehen se janë detyruar të ndalojnë fëmijët nga qertet e shkollat, apo edhe të shesin rrobat e trupit për të siguruar më shumë para për të ushqyer. A dhe buko po, da e bo ka qenë 1.000, boj 1.200. Mo, asi e mëske di si bjeni e shto trunat për janë e, asi gjemë bot, vëllat. Pensioni farëgjarën, pensioni 180.000 lek. Jenë gjana se nuk përbalot asi gjemë bot, për thujtë. S'ka të shpresa së një, asë gjë, s'ka të shpresa. Në në këtë bafrija në kulmi, gjitha në kulmi. Se mi t'i dhe në halë. Kam një pension 37.000 lek, dvjetra. Një përkraje, njëre heki, njëre ven. Ashtu ka lejmë ma, si mos ma keq. Buka, kret. Ma vëshërsi si kimi nuk ka ma, s'ka ku më shku, vetëm më dërzomi. Në vrasin para kohë. I kemi nalë një fëmijë pinë qërdhe, e pinë shkollë, kemi nalë e në djali, se su një bërbaloj, su në... S'kemi mundësi, jo se nuk duhem t'i shkolloj ma ashtu, po s'kemi mundësi. Se ashtu, jënë kushtet e në shkollë, kanë ato rregullat e veta, ne se në i bërbaloj, vesh me ljapsa, me se i ljapsa. Me i ljaqe, lej drita e ujë, du të me shtuon në 15.000 lekë, pa gëj drita e ujë me pensionin tim. Pak për testa kam bërë ka Tirana, ka Durrësi, ka Shkodra, ka Elbasani, për... Ska pas rrugë zgjidhje për kërkoni. Ska pas rrugë zgjidhje, ku ta kërkojmë? Ku të shkojmë? Kemi qitë në rrobat e si i veshim, i kemi qitë për ti shitë. Po përbalohen më këto që ka shku në stratosferë, që është... Si ngrehen është... Si përbalohet do t'i. Ngritë gjitha mos, ka me gjoba ngrejnë. Na me i pension, që të bësh me i pension 100.000 lek, 150.000 lek. Mo një pension që sharak. Nuk imi dakord me qeverin, duhet me i ullë atë ushime, se në nësë mund të kapim. Fënë punë e skane për Kalamaj. Kalamaj gjam pa punë kret, rrugjave. Vete me pensionin tim, 130.000 lek vetë i shtati. Edhe buka po grijet, mali ka shku këni 100.000. Edhe kemi rara hatë, pra ne i thome qeveris, ulli qmimet, se s'mund t'a kapim ne. Për te sa bëhen për ekonominë, nuk bëhen për partijin për punë politike, për ekonominë. Se ne nuk kemi dakord me rritjen e qmimet. Vej lasës në dalë, 150.000 lekë pësën vej lasës. Po me në të vërë, këmë gjonë 13 vjetë, 190.000 lekë mojë. Në to 100.000 lekë mojë lasa. Asë për i lasë, asë për telefonës, kemi frikë, shkem në këtë doktori se nuk përbalohet buka, jo. E ju ma të përbalohem smuni që kemi në trup. Shteti sa të mënu, asë për pensionistat, asë sidomos ne pensionistat në kalëshu për toke. Zotë i vëllë dorë ne, që të thamë tjetër. Unë marë 120.000. Asë i lachës dalin që kam qenë, kam bojë vizit. Në Tiranë kanë shku 200.000 lekë, ku ti marë? Në djallin e kam smund, s'kimi qa me bas, ka kush në një më kërkush, që të bëjmë. Për qytetarët e Bulqisës, qeveria duhet të reagoj me njëherë me paketa lehtësuese, pasi situata ekonomike në shumë familje shqiptare është vërtet shumë e rëndë.